Muta ne vazhdojmë tutje me një lajm tjetër që siguria në Kosovë është çelësi për stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Sekretari për gjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka folur për sigurinë në Kosovë duke e nënvizuar si rol jetik për stabilitet në gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, raportojnë mediat. Gjatë fjalimit të tij të fundvitit, Stoltenberg ka falendëruar edhe trupat e KFOR-it për shërbimin në mbrojtje të paqes. Ndihma për të ruajtur një mjedis paqësor dhe të sigurt për të gjithë në Kosovë është çelësi për stabilitetin e rajonit më të gjerë të Ballkanit Perëndimor, ka thënë ai mes të tjerash.